Në prefekturën e qarkut Shkodër, këtë të mërkurë është zhvilluar një takim e dyert të mbyllura, ku në fokus ishte përgatitja për sezonin turistik veçanërisht në Velipoj. Pas takimit, kryeinspektori mjedisit në Shkodër, Edmond Tërthorja, bëri me dije se nga data 16 prill deri më 22, do të ketë aksion të përbashkët në shkollat dhe grupet vullnetare, me qëllim pastrimin e plazhit. Ne ishim takim me të cilin drejtori kryetari i taksforzave qarkut pa prefekti, në rastin konkret, me gjithë përfaqësuesit e bashkive dhe institucionet përkatëse, si inspektorati i mjedisit dhe pyjeve qarkut Shkodër, për të përcaktuar pikat ku do ndërhyet me mjet apo edhe me forca tjera burime njerëzore, sidomos me ushtrinë ose edhe me pjesë tjetër nga institucionet, me shkollat, që do bashkë bashkëveprim, por nga data 16 deri në datën 22 për të pastruar sa më shumë. Sipas Tërthorës, Bashkia Shkodër vijon që të ketë ankesa të theksuara në këtë drejtim, kryesisht me motivacion se nuk ka mjete të duhura. Bashkitë kanë prapë ankesat e tyre që nuk kanë burime apo mjete tjera, por kjo është një përgjegjësi edhe e bashkive, të cilat duhet marrin përsipër këtë aksion, dhe sidomos qeveria po i vjen nimet të gjitha mjetet që mund të ketë dhe asetet e tyre, por bashkitë janë pjesa kryesore që do bëjnë planet dhe do ndajnë edhe grupet e punës dhe vendet se ku do ndërhyjet më shumë. Pas përmbytjeve, situata me mbetjet në brigjet e Lumenjve dhe liçenit nuk është as pak e kënaqshme. Pas këtyre breshëve të mëdha që pati edhe Shkoda, brigjet janë në një rast shumë të rëndë, sepse kanë lënë mbetje nga më të ndryshmet, si nga ato inerte, por edhe të mbetjeve tjera, plastike, të ardhur edhe nga ish komunat pa nga njëzit administrative më lartë, por besoj që me këtë rast me qeveria ka marrë dhe nismet bashkit do jenë më të përgjeshme për marrë masat e tyre para sezonit turistik. Gjatë mbledhjes prefekti qarkut Shkodër, Qesk Millja ka kërkuar bashkëpunim me çdo struktur, në mënyrë që këtë sezon turistik ashtu sikur se Velipoja meriton, sidomos në pastrimin e plazhit.